Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok HLB. E më Lugo. O Lugo. Ja një sekonda. Sa të fuci çantën. Okej. Sa është ora 6 e gjysë, 7 unë e kam në 10 e gjysë, kam dhe 3 orë kohë. Po s'mbarova po për 3 orë, më fikën. Në E, jam o, emigracion, po të sta aki. O Lugo. Tu domanda. Por janë si ke lënë në në të hollë. Avianca. Da E qikoj qik për Meksika, vlla ku është? Meksik. Avianca. Mexico City. Në 10:35 vlla. Tani, dónde está migración aquí? Domanda migración urgente. Migración. Domanda esta chica. ¿Para dónde queda inmigración? Para ¿Para dónde va? Io devo andare in Messico. Messico, sì, grazie. Në fund thot, hajde. E, Po. a i ke lënë të hollë Rihanës? He? A i ke lënë të hollë, thë? Do t'i le tani vlla, po dale një herë gjobën, o vlla. Të mbaroj punë këtu unë, pastaj do t'i le normal se nuk e le do të pa lek vlla. Mos e lesi. Do t'i çoj. Po jo mo vlla se le unë do ne dua këtë ulë, se unë do e marr seriozisht. Kjo tha t'i le tera, e. Tu vivi con me, lasci todo? Eh? Yo soy camateína. Cambia numero, alcohol, todo. Ha? Estaría tan loca que me Si monté. edhe gjithësh, e? I do t'i le të gjitha, thot. Estoy enamorada que sería capaz de dejar a mi hijo toda mi vida, una vez sin ropa. ni Andiamo in migrazione. Domanda dove sta per Messico? Emigracion per Messico, grazie. O nene, nene, vlla, qa di them u këtyre tani, vlla, 9 muaj. Ja, policia. Vajta i domanda, policioto. Kemi polic këtu, vlla, ja. Kja Domanda. polici. Emigracion, ja. Domanda poliziotto. Ah. Hanno preso macchine della squadra. Domandami la polizia, dove sta? Per favore, che abbiamo 3 ore, domanda, dove sta? Hola, inmigración. Buenas noches, buenas noches. Al fondo. Grazie. Hajde ti të emigracioni e aman e. Ja ku qenë nga këtu, po unë s'kam bërë biletën njëherë, dhe kush emigracioni këtu, valla. In fondo. Ku është? Dove sta aquí immigrazione? Atención al usuario. O Lugo, po thuje kam nejtë më u martu, thuje, vlla, po s'u martova dot. Non è esta, ma. Andiamo prima da Andiamo prima da Avianca, Avianca, unë s'kam bërë që e kini njerëz bëj do Media ya tiene que estar en la Ua, O vlla, per favor, moj, donde sta Avianca, Avianca. Hajde ti të Avianca njëherë, vlla. Andiamo. Ore syn do të emigracion, po s'bëre që e kini, no çuna. Po syre, nuk hyn do të ku është emigracioni këtu, valla. Chao. Dove sta la polizia? Vieni aquí da polizia. Vieni tu habla, ma ja ki se na çmende. O vlla, sa vllezër keti vlla? O ke onë. Scusa, ma emigrazione sta dentro allá o fuera? La oficina sería esa, pero ya está por fuera del horario de atención. Perché io sono aquí muchos meses che sono in Colombia. Spieghi tu per favor. Y tiene tiquete para México. Per pero México. tenía una multa por el exceso de De tiempo. Por el tiempo. Sì. Come si fa ad andare in migrazione? No, tendría que... Ta ka me numër ta shtrin për tokë. No! Tiene ticket. Io tengo ticket fra 3 ore, mi hanno detto vai aquí in immigrazione, siamo stati in immigrazione, ci hanno detto vai aquí. Ah, pero entonces ahorita cuando tenga el ticket con la aerolínea, mira a ver qué de pronto qué puede solucionar con ellos Quindi inmediatamente. faccio prima check-in. Vamos a Bianca. Ya con el check-in a la aerolínea ya. Ahí Grazie. seguramente le sale la alerta. Gracias. Y al interior. Gracias. Hajde, vini. Vej check-in-i, thot ky mbase të len, inshallah eci pa paguar, do zoti. Në dinë, të zotë. Po bëj check-in se keme ikë pa paguajt fare. Andiamo da Avianca, ma è urgente. Dove sta Avianca? Avianca. Dove sta sta cazzo di Avianca? Ja i tjeta vlla, Avianca. Zgjedhje ishte e rëndësishme. Dyshe që për mua Aiutami un po' tu, Avianca. Dici che non riesco a fare check-in che erano visa. Ti habla con questo paloscio aquí. Salve signor. Allora io tengo un ticket per Città del Messico. Però non riesco a fare aquí check-in perché io sono cittadino di Albania, però io tengo documento di Europa, Italia. Mi comprende fino a qui? Fammi collegare un po' internet. Sta qui internet che miro il biglietto, no? Pero tienes el billete listo, solo falta. Non riesco a fare check-in solo aquí, non riesco. No, pero tienes el billete, pero falta el check-in. Sì. Check-in allá donde están las máquinas alumbrando verde, entras y en la pantalla que diga otros servicios te ayudan. Dhe Rogertit, të cilët nuk pranuan të ishin pjesë e një dyshe. Se kjo do me ja fut vetë. Una hora gratis. Un'ora gratis, bueno. ¿Cuál es esto? ¿Cuál es? Non mi dà nada. Aeropuerto Internacional sale. Non mi esce aquí. O va, fali seconda, va. I shtëpisë tjetër zgjedhi, Spoma dell'aeroporto gratis, ho trovato. Allora, e spiega dove dobbiamo andare per check-in? Aquí en la máquina. Scusami signor, ti faccio mirare, mira. Però io non riesco a fare perché io ho fatto aquí todo, mira, Avianca, però c'è un problema. Mira, Magazine check-in. Mi Aquí, dice bueno, es para México. Messico. Perfecto, Però il problema è, problema mio amico, ma perché sto in... Información ella me dio. Non va internet aquí, non va, internet di aeroporto non funziona. Uè. Vamos a ayudar otro servicio. Dove sta? Andiamo. Dove sta? Dove? Vai. Prendi quella borsa, per favore. Aqui, aqui altro servizio. Non tengo internet a Tuna. Aqui. Altro servizio dove sta? Aqui. Grazie. Ya está donde encontré. Fammi colle... Ja sa... Mateo, si e ndjen veten? Normalisht është televotim i vështirë. Është se jemi dy çifte, por jemi ndarë po në dy çifte. Prego, salve signora. Që votoheni veç e veç, ë? Po pra, dhe nuk e di. Signora ci aiuta un po' per fare check-in perché io sono check-in. Non so fare, non... Votoheni për secilin veç e veç. Ma solo un momento per favore. Noi siamo straniero signora, non comprende, però non si collega su internet mio, qui è un problema. Scusa solo un attimo, non si collega perché? Për të martën e ardhshme. Mateo, po thoje. Thash duket shumë zgjedhje e vështirë dhe për publikun, pasi jeni dy çifte të ndarë në dy çifte. Se si do shkoj Ma zio jetën e tuna. Allora signora, perdono. Fammi collegare un po' il telefono che così. Ah, iPhone, ho collegato. Mira, te spiego. Zgjedhja ishte shumë e parashikueshme. Bueno, mira, io aquí provo a fare check-in. Mos harroni të bëni like dhe subscribe. Visa. Io non mi serve visa che tengo documento italiano per Mexico, Città del Messico. Ma perché non si collega a internet? Ma Edhe është ana e mirë që e përdor në kontekste të gabuara. Sa për pjesën e nominimit, më vjen mirë që jam Ok, quale macchina? Aiutaci, dai. Kam dalë një herë për të preparuar për ditët dhe me një person që kam bindja shumë të që është qytetar po aq Scusa, ci aiuta un po' con la macchina a fare check-in, per favore? Perché noi siamo indietro di mentalità, non conosco spagnolo. Se lei mi aiuta, però io non tengo internet. Col telefono non si collega a internet, non posso fare il giro. Non mi budallat 6 secondi. Që në tukën e kënë vlerë ka shumë ta bëjmë, unë edhe nëse dalë, unë kam shkë shpëtam, jo nëse të tjerë. Edhe nëse dalë se kam problem, që shkon mas miri. Ma troviamo un'altra macchina, ma ci aiuta sta signora. Scusa, ci aiuta un attimo. Per favore, che se no se ne va il volo. Sot mas vite më ka thënë diçka që ty të mbaj Allora. me Per favore. Si habla e fica, mira. Tengo passaporto todo esto il codice per entrare, come? Lascio. Allora, mira. Il passaporto. Prego, grazie, se non copiamo nada. Grazie. Ecco, grazie. Sì, grazie, non riesco a fare check-in. Faccio passaporto? Aquí, acá. Certo. No bagaggio, no solo mano. Merda, sono già a posto. Po çuna! E bëra çuna! Po çuna! Shko sa shpejt doli bileta dha. Mbarove punë. Si bë kote, si bë smëgja. Këta janë për Big Brother. Po qana ajo e ka bilet qara dha. Unë mendoj që Miri i erdhi Qa, po qa po priste ajo që mos dilte bileta? E, po priste mos dilte. Ai e bëri tamam, tutje ato që ka rriqë. Votoni, votoni, edhe një herë mos harroni me Ore s'ka dal, unë s'kam kaluar akoma, o çuna se do kaloj te policia. Ta thot njeri se dy bilet. Ky s'kupton Olti. Jo bilete ime. Me favor, andiamo e notte. Deri të martën me pyetjen kë doni të largoni. Dhe një nga Unë s'kam kaluar, kjo është sa për të kaluar, sa për të kaluar ati o dha, po ke kontrollin e pasaportave. Kupton dha? Atje s'lejohet atje telefoni. Po atë po, jo, lejohet, lejohet. Po kjo do vi me ty deri ke pasaporta kjo? Sorry. Po qajmë gjithë si live o ti, Lungo. O Lungo, po qajmë gjithë si live vllai. Gjithë live im është të qajmë. Ma preke shumë. Nuk doja ta shifja këtë lloj ndarje. Na kishte fut ose mu dhe Brigenon me veten. Ose na kishte fut me Rogertin. Ose ta shumë i gjuar edhe jam marrë shumë ajo që ka kanë gato. Mos qani që mos, inshallah s'kalon lungu edhe kthehet. Je gjuar, e, Inshallah s'po kalon lungu çuna. Inshallah po e kthej. Je apo kishe asë mos zgjidhje motrën. Asë s'u dhe veten. Se njëri Ora vetëm biletën. Biletën nga makineta, kupton? Po tani qa po bëni prova ju si qahet? Po jo mo dha, tani them kur ti Po, kjo ha, që ha. ndajemi se kjo kjo syn do të këtu o dha. Ja këtu. Sy të të marrë kjo, ha? Po, këtu këtu syn do të me kjo. Po thuj të lutem, thuj na e le, thuj të vi me mu deri aty. Ah. Po çuna shpërndani çik live-in, a kë 47. O djema shpërndani çik live-in vllai, të qajmë sa më shumë. Bojna sa më shumë vllai. Shpërndani live-in, qa jeni këtu, shpërndani live-in. Është momenti kulmi. O vllai, tani është fundi i telenovelës, sot djema, mos i shihni modën. Do ta presim me 2-3 mijë veta live. Shpërndani share, share, këtë, o çuna, boni 100 share, 200 share. Boni share, bëri shqipshara. Filmi me përfundim të hidhur. Nuk është si ato telenovela që përfundon të lumtur, o shok. Është me hidhur, me mbarim të keq. Boni share, share, djema, share, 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 o çuna, boni qik share, o bëri shqipshara jedhur. Boni share këtë, tre njësha. Share, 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 edhe tani është ndarja. Share, djema, share. Share, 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 share. Share, vllai, share, share, këtë, share, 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 më bu, share, më bu të gjithë, më bu, shpërndani, më bu, qojni, ku je, ku janë, ku s'janë. Zjeno i leki ka pleka vlla se si di s'ka kokën leku. Share, o djema, share, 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 sa më shumë share, sa më shumë share. Share, sa më shumë, o vllai, se nuk bëhet ndarja pa shku 1000 veta. Share, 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 këtë share. Aspetta, per favore. Duhet me na gjyt na i luan, Tek vllai, se internet. të shpërndahet live, se nuk shpërndahet live. Me Një sekondë vlla sa ta lidh çik me internet. Shpërndani live-in djema. O burrel. Boni vetëm share, vllai, share. Tieni. Tieni. Adesso sono contenti. Adesso sono contenti. Share, djema, share, share, sa më shumë share. Aspetta, per favore. Cazzo! Se mi inter... E nisi herët qamën, ajo, i marru qamën. Tieni. S'po li dot internetin nxjerr leka vlla. Aaaa, ç'ma nxio jetën. Si po skemën, tani s'do me i dhënë lek. Po li dot internetin e vlla. Po po skemën, s'do me i dhënë lek, bu. A e lidha shu që për aspeta. E mor se ma çmendet. He t'jap ja 200 euro vlla. 200 se do i dhënë ti asaj, po dhe japsh një 50. He? 200 si jep ti asaj, apo? 200 i jap për zotin e madh. Ka shanse. Ja shife tani na. Ja, tani do i nxjerr 200 ja jap. Na. S'ka shans me dhënë 200 euro. Mos harroni bëni like dhe subscribe. Mirë. S'pu. Tranquilo, moj, tranquilo, per favor. Qa, Riana, no llora, Riana, no llora, Riana, pasa nada, Riana. Pasa nada, Riana, lungo, vje, apre. Pasa nada, Riana. Todo bien, Riana. Tranquilo. No llora, Riana, no llora. Todo bien, Riana. Lungo, vje, apre, Colombia. Ja një sekonda. ¿Me entienden que me hace mucha falta? Pasa nada, pasa nada. Vje, apre, lungo. Ti thuhet vje prapë shumë. Ja dha. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 mijë pesos. Tieni. Tieni. Share, djema, share, share, share. Si i thuhet mos qa vjen prap. Si i thuhet vjen prap lungu është. La, s'po më le me edhe. Si e ka për mesin, do me e qonë. E qa, 80 euro i dheti asaj? 100 euro. 100 euro i dhe? 200 o vlla, 200. Po ku i ke dhënë 200 i zë mashtrotin? Po pse mos t'ja jap o vlla, gjynah. Unë Po e s'ka dua. shans me i dhënë ti 200 euro asaj. Quanto denaro ti ho dato io? Quanto sono? Quanto sono? Quanto? 800. Quanto sono in dollari? 200. Mos qaj, o no llora, o Riana, no llora. Metti in tasca. Pasa nada, o Riana. No llora, pasa nada. Si thuhet vje prap lungo, o shok? Si thuhet do vi Vieni di lungo? nuovo lungo aquí, moi, solo visa. Se mi lasciano tu mi aspetta aquí, non vai a casa. Se non mi lasciano ritornare, vengo con te. I them rri këtu o vlla se mbase s'mlen vlla, ku e di unë vlla. Pa ka telefon ajo me e lajmëru ti që më lanë. Ka telefon, po. Mirë, para se të ikësh ti më kape atë herë, ta shohim çfarë reagimi do bëj. Kur të ikësh ti. Të kapa. Rihanna, pra, kur ti jesh tu ikti, ta shohim se çfarë do bëj, të ikë truri. Andiamo. Puthe pra shok, puthe. Puthe shok, përqafoje. Io passo vengo aquí te incontro. Dai, andiamo. Po iki tani, vllajat. Vieni. Scusami, io vado, tu aspetta qui. Se forse non passo, se mi lasciano. No. Così andiamo a casa. Ec më ka pjell belaja me ty mua moj. Olsi, thot njeri këtu, mos los me zemrin e njeriu, thot. Po pse mo qa po bëj unë, Olsi? Po bëj në i gabim unë? Jo, e vlla, po dashuria i ka të gjitha shok, s'ka ndonjë gjë. Po vllai, thuj Rihanës, po qaj Po qajmë 2000 veta, thuj tani, thuj. Këto momente janë 2000 veta që qajmë për ne. Mille persone fanno mille, mira, mille in vivo. E mille da olsi dos mila. 2500 veta, o shok, të qajtë për, për, për ju. 2500 veta. 2500, plus që janë, janë gjithë, janë gjithë ka 2-3 veta me një telefon, që qajnë familjarisht. Vado. Besito, besito, besito. Abrazo, abrazo. Po qajnë gjithë çunat e lokalit ke lagja ime, janë mbledh aty 15 veta tu pa serialin, po qajnë gjithë. Gjithë burgaxhitë, ku jo, kudo që janë, po qajnë tani, o shok. Kjo ishte ndarja më e dhimbshme. Po dhe Lugo qaj, qa pret? Po Lugo qaj ti e shok, se ajo po qa, po ti s'po qaj hiq. Snipe na njonin, snipe na njonin, se mirë që po qajnë, po edhe po na rrafin. Unë s'kam bërë akoma kontrollin e vlla, kjo po qan, po unë se ti të kaloj apo jo. Inshallah nuk, nuk ikin lotët dom. Vato jo. E di kush do jetë e forta, ta kthejnë lungën edhe edhe të zihen për 200 euro që pastaj ajo i thot ma fale. Ajo ti thot ma fale, ky ti thot më ti dhash pse do iksha, e qia motrë, bio. Kërcas. O vlla, kisha një mite karta më ngelën 800. Inshallah më lën. Po qaj, po qaj. Vado jo. Vado. Vado. Dai, per favor. Adios, besito, hajde, andiamo ora. Espera aquí, espera aquí, uh, solo 30 minuto, vien, venga lungo. Vieni lungo. Vado. Dai, per favor. Që ka mërzitë reale. Do të pres këtu. Do të pres këtu, thot. O Griza. Kjo është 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 tu maru seriali më vlla, jena në fund. Ua, rob të shpis. O babi, kisha keq për lek, dola të punu i e rob, se isha bo keq rob. Shkova mdolla parë. O babi, po ikën lungo për Meksiko, shok. E ku më vërtet? Po ndahet çifti, o vllai, po maro telenovela. Ua, si qa ka jo, s'pa... Ua, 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 ua. Si qa dhe lungo rob. Si ka vdek në jone. Muchachos, muchachos, Profesor, na u nda çifti, o vllai. Po ku ish drama meksikane më rëmësi? O Grizzly, knoti, ti që iku E, rrini serioz, o djemë, rrini serioz. Rri serioz. E, u, Vado. Rrini serioz tani, mos i shini mua, edhe tu qajtë shumë. Për shpimi babi më rob. Ose u hoqa fare. Okej, okej. Okej, po. Olsi, mu po dal çik vetëm vlla. Jo, jo, prit se i heqim ta ikni çuna. Jo, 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 se ishim të bo të dramatizu, ne na O, çuna. vllai. Disconnect më vlla, çfarë thuti? Jena unë e ti tek e tek këtu o vllai. Telenovela e majmë serioze. Se Grizzly s'ka faje i ka gjëra në Terezi, sa është vendin tim, e kupton? Po jo, dashuria është dashuri e vllai, s'ka asgjë gjë. Po prandaj po them unë. Profesori ta kishin futur, se profesori është serioz, për të kishte dhënë edhe një ide. Po s'është profesor, profesor, do vishi ti. Qa seriozi mani ju, vlla, ju vini këtu, ai tjetër tu qajt, ajo tjetër tu qajt, ju vini tu bo. Olsi, o gjë që vllai, Olsi, unë do do dal një minutë tani unë vlla, të lutem se do rri me këtë vetëm, të lutem. Po hec o shok, po çfarë thuti kena 2000 veta tani këta po vdesin kur ndahesh ti me atë shok. Kjo është momenti më serioz. Ky është momenti jon. Do hap skemën të madhe të vlla, të lutem. Le telefonin aty lumë të shohim tani. Do dal 2 minuta vlla, të lutem. Të rri çik vetëm me këtë me njerëzit tu vlla, të bëj çik muhabet me komentuesa. Na dal qife lumë do me na hike. Do të marr për më, më vonë vlla, të lutem. Po prit të shoh se tani si ku ku do ta shoh telenovelën. Shife këtu nga aty vlla, të lutem. Mos na e bo këtë punë. Po ke dëshirë. Pes do dal vlla se Do ta lej në dorë tate vllai. Faleminderit shumë vlla, do rri një minutë vetëm vlla, shumë faleminderit. Ikni, rujt Zoti. Nëse ju pëlqeu video mos harroni të bëni like dhe subscribe dhe të shihemi në videon tjetër.